Titujt e nderit që jepen nga presidenti, kuvendi, qeveria dhe bashkitë nuk do të shoqërohen me shpërblime financiare për personat që i përfitojnë. Ky është qëllimi i projektligjit të ri për titujt e nderit që ka hedhur për konsultim publik Këshilli i Ministrave. Nisma ndan titujt e nderit nga dekoratat dhe në relacionin shoqërues, qeveria thotë se është bazuar te modeli italian dhe ai francez. Në nenin 3 të këtij ligji thuhet se dhënia e titujve të nderit nuk shoqërohet me shpërblim financiar. Ligji nuk do të ketë efekt prapavepruës. Personat që kanë marrë titujt me ligjin ekzistues do të vazhdojnë të gëzojnë shpërblimet e përcaktuara prej tij. Shpërblimet hiqen për titujt që do të jepen pas hyrjes në fuqi të këtij ligji. Ndërkohë, dekoratat do të rregullohen me një ligj më vete.